I nderuar kryetar i Kuvendit, të nderuar deputetë, unë kam një detyrë historike për t'ju përcjellë përshëndetjet nga maqedonasit, të cilat janë qytetarë luajalë të Republikës së Shqipërisë, sepse ajo është edhe vendlindja jonë. Në Shqipëri kemi lindur, në Shqipëri jetojmë, në Shqipëri punojmë si qytetarë shqiptarë dhe së bashku do të kujdesemi dhe do të mbrojmë Republikën e Shqipërisë si atdheun tonë të përbashkët dhe do të punojmë për integrimin e tij në Bashkimin Evropian, duke u mbështetur në partneritetin strategjik me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ne kemi një vend të bukur, të cilit duhet t'i gëzohemi. Zoti dhe natyra na ka dhënë gjithçka. Unë jam sekretari i përgjithshëm i të vetmes parti maqedonase në Shqipëri, Aleanca e Maqedonasve për Integrim Evropian, e cila, ashtu si partitë e tjera politike, kujdeset mes të tjerash edhe për të përforcuar statusin dhe të drejtat e komunitetit maqedonas në shoqërinë tonë multikulturore, shumëgjuhëshe dhe multikonfesionale. Maqedonasit e Shqipërisë iu bashkuan partizanëve shqiptarë në Luftën e Dytë Botërore dhe ndihmuan në çlirimin e Shqipërisë nga fashizmi dhe u bënë pjesë e rëndësishme e këtij vendi. Prandaj edhe ne, maqedonasit, së bashku me shqiptarët, grekët, vllehët, romët, egjiptianët, serbët, malazezët, boshnjakët, ndihemi si të barabartë mes të barabartëve para Kushtetutës dhe ligjeve. Deri tani kemi pasur dhe ka shumë maqedonas në institucionet e shtetit. Unë jam krenar sepse jam deputeti i parë i minoritetit maqedonas në Kuvendin e Republikës së Shqipërisë në historinë e tij që vjen nga një parti e regjistruar maqedonase. Në bazë të marrëveshjes parazgjedhore të vitit 2017 midis dy partive, Aleanca e Maqedonasve për Integrim Evropian dhe Lëvizjes Socialiste për Integrim, unë isha i pesti në listën e LSI-së në qarkun e Korçës. I shpreh mirënjohje Kuvendit të Republikës së Shqipërisë, i cili në vitin 2013 ktheu toponimet maqedonase në bashkinë e Pustecit dhe nëntë fshatrat e saj. Pusteci është një destinacion interesant turistik i lënë pas dore në këto 28 vite. Ndaj qeveria duhet të investojë në zhvillimin e turizmit, infrastrukturën rrugore, rrjetin e ujësjellësve dhe kanalizimeve, si dhe duhet të ndihmojë në bashkëpunimin ndërkufitar për zhvillimin e parkut kombëtar Prespa mes Shqipërisë, Greqisë dhe Maqedonisë. Natyrisht, komuniteti maqedonas në Republikën e Shqipërisë nuk janë vetëm maqedonasit në bashkinë e Pustecit dhe fshati Vërnik në zonën e Devollit. Maqedonasit në Shqipëri jetojnë në rreth 50 fshatra përgjatë kufirit shqiptaro-maqedonas, në zonat e Prespës në qarkun e Korçës, Gollobërdës në qarkun e Dibrës, Gorës në qarkun e Kukësit dhe në qytetet e Tiranës, Elbasanit, Durrësit, Korçës, Bilishtit, Pogradecit, Kukësit e tjerë. Të nderuar deputetë, maqedonasit në Shqipëri dhe shqiptarët në Maqedoni janë bashkëpunimi, janë urë bashkëpunimi dhe vëllazërie në marrëdhëniet shqiptaro-maqedonase mbi parimet themelore të së drejtës ndërkombëtare, bazuar në sovranitetin e barabartë. Unë personalisht do jap gjithçka nga vetja ime, së bashku me të gjithë ju, që deri në fund të mandatit të përmbush detyrimet e deputetit të këtij kuvendi dhe do mbaj përgjegjësi përpara sfidave me të cilat do ballafaqohet shoqëria, qytetarët dhe shteti, të gjithë ne së bashku. Faleminderit. Faleminderit. Ftoj kolegët që edhe një herë ta përshëndesim me një duartrokitje se e ka për herë të parë zoti Strijkovski që diskuton në Parlamentin shqiptar.